Përshëndetje gjithë dhe faleminderit që keni ardhur. Dy pyetje dojnë përgjigje të menjëhershme para qytetarëve të Republikës Kosovës për me kuptu përgjigjet, më falni edhe herë, duna me një se e bona një shkputje. Dy pyetje të qytetarëve të Republikës Kosovës. A me shkputën e herë? Po, më falni. Dy pyetje presin përgjigje nga qytetarët e Republikës Kosovës. Janë jetike për këtë zgjedhje. Pse shkuam në zgjedhje dhe çfarë do të ndodh pas këtyre zgjedhjeve? Po shpjegimin e Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe të Partisë Demokratike të Kosovës për këto dy pyetje, nuk mundet qytetari me kuptu se çfarë po ndodh dhe çfarë ka me ndodh. Në leximin ton ka qenë drejt refuzimi për bashkëpunim me Kurtin sa i përket zgjedhjes së presidentit. Rrugës po kuptojmë që ky refuzim nuk ka qenë parimor, nuk ka qenë normativ, por ka qenë për pushtet. Tani pyetja e dytë është çfarë duan këto parti bojnë pas zgjedhjeve që t'i kuptojmë a mi votu në zgjedhje. Në leximin ton është e qartë situata. Kosova është në një moment shumë të rëndësishëm. Në mandatin e ardhshëm dy gjëra mund të jenë finale. 7 gjyqtarë të gjykatës kushtetuese, 2 janë zgjedhur më herët nga ndonsa e NGC dhe që e dini sot ka nisur edhe zgjedhja kryeprokurorit të shtetit. Prandaj, propozimi jonë është i qartë, zotimi jonë është i qartë, i ftojmë PDK-n e LDK-n të zotohen edhe ato në qëndrimet që ata mendojnë që duhet e ne i ftojmë në këtë që kemë propozu. Propozimi jonë është i qartë. Nëse subjektet e nënshkruara e fitojnë shumicën parlamentare, krijojnë qeveri të përkohshme tranzitore me synime të depolitizimit, ma mirë me thonë departizimit të krejt bordeve agjensive, zgjedhjen e gjyqtarëve të gjykatës kushtetuese dhe vetëm pasi të krijohen këto kushte, mund të shkojmë në zgjedhje ku do të garojmë për qeveri politike, si themi. Është e rëndësishme po ashtu me e kuptu që nëse nuk krijohet shumica nga partitë që janë të nënshkruame, cili do të jetë veprimi tyre pas zgjedhjeve? A do të hinë në negociata e pazare me pushtetin aktual? Se nëse kjo është përgjigja atyne, atëherë edhe përgjigja po rikuptimsohet. I bjen që në zgjedhje jemi shku sepse opozita ka llogarit që merr më shumë hise në pushtetin e ardhshëm. Pra, asnjë arsye të refuzimit politik, thjesht interesat ngushta partijak. Prandaj unë besoj që është jetike që t'i obligojmë partitë në fjalë që të zotohen publikisht për çka janë, sepse në këto zgjedhje, siç e dini ju, po shkojmë për shkak të krizave. As nuk është afati rregullt, janë 3 palë zgjedhje për rreth 16 muaj, prandaj është e rëndësishme me kuptu dhe cila është zgjidhja. Zgjidhja jonë është e qartë. Nëse ne besojmë që nuk duhet të ketë president të Kurtit, nëse ne zotohem, nëse ne kërkojmë që nuk duhet të ketë qeveri që dominohet nga një parti, atëherë ne besojmë që për fazën tranzitore nuk ishte dashme kërku për veti. Na besojmë që opozita ka gabu tërësisht kur ja ka kërku të njëjtat sene kryeministrit mos me i bo e për veti i ka propozu me i bo, siç është rasti i presidentit. Unë për i marrë pyetjet nëse ka dhe mas nejnë në mënyrë publike, po e nënshkruj zotimin në emën të PSD-s, ku i ftoj edhe të tjerët me nënshkru. A ka dikush që ka pyetje? Që që keni po dërgimin e njësisë speciale në Skënderaj pas përplasjes së zotërit Ushtakut dhe zotërit Mehanit? Unë besoj që është shtru me gabim, kur e mendoni a duhet mi dërgu dikon policinë, as duhet mi dërgu dikon policinë. Jo në rrafshin territorial, jo në rrafshin rajonal. Këto diskutime bëhen a ka pas procedurat rregullta, a është keq përdor policia e Kosovës si përpara, po është krejt gabim me trajtu Drenicën si të veçantë, Verim si të veçantë, Dugagjinin si të veçantë. Kosova është një dhe policia duhet me vepru sipas rregullit ligjor. Nuk duhet me pranu këtë debat, sepse këtë debat i shërben përqarjes jo vetëm politike, po edhe rajonale. Nuk kemi nevojë për një gjatë tillë dhe ne refuzojmë këtë shpjegim. Tash po shkojmë te LDK, ja? Përshëndetja e një luën. Ja. Ana e mirë. Qa këtë dojë? Që tash e ngurë. Kjo është
duke ndruar se në kalim një tjetër. No? Pa po më do këtë model më. A je kandidati apo xhira? Ne apo me pushtetin, se po merrni me opozitë. Me pushtetin. Aktiviteti mos ne që do na bëjmë. Hani para Kur dush, hajde dali bëjmë. Kur të lexojnë shtetin, ty vlen kjo, veç ndonjë. Hani aksion para zyreve të venduar, ata janë në keqja. Ata janë në keqja. Nëse dalë me prish, Jo, s'kam dorë me prish, që ne lëna ta bëjmë aktivitetin këtu. Lëna që mas mirë te Nuk është dëgjom. para zyreve të venduesjes. Në bo aksion kundër pushtetit. Hajde ti të zyra jone ka dhëna çam nuk. Lutem lëm tash nuk është aty. Disa. Po të luti seriozisht. Zyre të opozitës. Po të luti seriozisht. Na i dorë bos fillimin e Pares. përbashkët. Me rëzu Që të ta keqe kontrollojmë dranin për tur. menën shkruaj. Veç kështu, ë. Qamë në nëshkru. Ti lexoj herë çyrë, apo Po kushin jo me në napruni. Pare se juve kundër kujt. Ju na largom me aktivitetin më shpajt. Jo në aktivitetin e para zyrës LDK-s. Po çfarë ju kjo është aktivitet publik. Dashur gazetar, dashur Jeni shumë atë ju. natyrë. Vjedhi do llojka. Hajde vjedhi do llojka si çfarë punë. Jemi të lyp debat për çdo natë. Dynin debat. Po ti s'po pratë koalicion me vendosje. Hajde hajde vjedhën ai like. Ju nikon me ta. Vjedhën ai like. Hajde vjedhën ai like. Hajde çfarë punë ki me Ju vjedhën. vjedhni lojka. Ju vjedhni lojka, ju të morë me këtë se shtyrtive të venduesja u morë me këtë punë. Dashur gazetar, qysh edhe pesheni, sikleti i partive opozitare, në veçanti i LDK-s, është i pa përmbajtën. I pa përmbajtën. Njerëz që blejnë vot, natyrë veç pak. Njerëz që blejnë vot në diasporë, njerëz që blejnë lajka, njerëz që i shkojnë Albin Kurtit, njerëz që i shkojnë Albin Kurtit në se cilin ta keme vojnë. Unë besoj, veç pak, ju lutna. Se s'po fol në kuvend kështu. Eliata, muna me kryqet konferencë, ju lutna. Se që kjo qëllimi me prish. Kur gjo ma shumë Partia Social-Demokrate së ka dënë se sa me na u përgjigj në pyetjen jetike. Çka kanë me bo lidhja demokratike mas zgjedhjeve? A janë për qeveri me Kurtin, a janë për qeveri pa Kurtin, a janë për president me Kurtin, a janë për president pa Kurtin. Mashtrimi opozitar nuk gëzën me shku tutje, lypi votat për pushtet anti-Kurt e shko negocion me Kurtin. Këta janë ata të cilët mendojnë që popullin duhet me manipulu, që popullin bën me rajt. Këta mendojnë që popullin nuk e kupton të vërtetën. Për këtë arsye në vazhdimsi i ka kuptu populli. Sikletin që e patë sot të Parisit është sikleti i lumirit e i Vjosës. Sepse është kuptu totalisht që kjo ka qenë një skeme mashtrimit. Vendi ka shku në zgjedhje sepse lidhja demokratike e Kosovës ka besu që tu e marrë Vjosën bashkë me lumirin, e tu i largu kujtimin e Hykmetin e të tjerët Abdullahun, rritet LDK-ja. Tash që e kanë kuptu që kjo s'po ndodh, e kanë kthy fokusin të Partia Social-Demokrate. Ftesa jonë është e qartë. Let na tregoni çka doni me bo mas zgjedhjeve. Oferta jonë është e qartë, e dëgjuat edhe më herët, let në nënshkruajnë publikisht. Let mos vinë me prish aktivitete. Kur aktivitet LDK-s, atë PDK-s, atë AK-s nuk kom prish. Kur? Kom bo aksione protesta, kom bo aktivitete politike. Këta janë të mirë se ardhën, mas i ko kanë të interesum, të zyra jonë, publik, në emisione, me fol krejt çdo gjë që na kemi nevojë për me fol. Prandaj, ftesa e më është sikur se të PDK-ja. Let zotohen publikisht që kanë mi majtë fjallë, let i kallëzojnë poplit për çka janë, dhe atëherë jemi në rregull. Për ndryshe gjitha tjera janë manipulime. Si ju përgjigje do të kritikave të partive opozitare që ju jeni këto aksione duke i mbajtur me porosi nga vendosja? Është e thjeshtë. Një nënshkrem këtu dhe zgjidhet çdo gjë. Vesh një nënshkrem i Lumir Abdigjikut mungon. Edhe mbyllet po bim. Ky është zotimi publik i PSD-s. A janë të gatshëm Lumir Abdigjiku, Vjosa Osmani, Bedri Hamza me nënshkru? I shkon mirë, na jemi tu i lut. Na jemi tu i ftu ata me nënshkru. Nëse na jemi tu i shërby, let nënshkrojnë pra. Se na lidhemi me fjalën tonë. Na jemi vetëmi subjekt aktualisht që të dalë para popullit Kosovës dhe ka bën zotimin për çka është. Nëse na jemi në kuvend që të jenë zotimet tona, leti nënshkrujnë këtu dhe zgjidhen këto dilema. Amo ideja mu mshef, jo e ka shti ky, jo e ka shti aj, nuk ecmo. Për këtë arsye janë zotime që ata duhet mi majtë.
nëse s'ka e kisha nënshkru dhe për LDK-n. Këto dhe çdo debat që për 2 javë ditë po ndodh në shoqërinë kush me kon është, me këtë në shkrem kryet. Na i presim tash deri kur që janë gati ata me nënshkru. Që s'janë gati me nënshkru, jeni të sigurt që këta janë në shërbim të kurtit, veç me marr pak pushtet për veti. Kur gjë më shumë. A ke ndërgu këtë ftesë për ta dhe zyrtarisht? Po do ta dërgojmë në email të 2 kryetarëve të partive, për shkak se besojmë që është e rëndësishme ata mu përgjigj këtë çështje. Tani këto pyetjet që kanë mi pas gazetarë, qytetarë, kush ku i shërben, i ftoj veç me i sfidu partitë opozitare. Ne nënshkruajini zotimet publike dhe jemi në rregull. Po, sot është një aksion simbolik i një të ashtu quajturës parti, pasi që e cila nuk ka mujt me i siguru as numrin minimal të kandidatëve për listën e saj zgjedhore, domethënë garojnë me 6 deputet, e kjo flet shumë për relevancën e tyne. Ashtu siç po e shihni edhe jo në vazhdimsi, ata në vend që të merren me të keqen e këtij vendi, në vend që të merren me pushtetin, ata i ka pagu pikërisht pushteti për me u marrë me lidhjen demokratike të Kosovës, për arsye që lëvizjet vendosje është duke i pengu jashtëzakonisht shumë rritja e lidhjes demokratike të Kosovës, e ata po i përdorin të gjitha mjetet, të gjitha format, të gjitha mënyrat për me e sulmu lidhjen demokratike të Kosovës, e njëna prej mjeteve të tyre, fatkeqësisht tretësore, është edhe PSD-ja, e cila është shëndru në vegël të Albin Kurtit, është shëndru në vegël të lëvizjes vetëvendosje. Askund në botë nuk ka ndonjë shembull që një parti opozitare në vend që të merret me pushtetin, merret me partinë tjetër opozitare. Çdo ditë ne jemi duke u përballur me një propagandë nga këta proksi të lëvizjes vetëvendosje, duke sulmu lidhjen demokratike të Kosovës në të gjitha mënyrat, duke përdorur sulme kibernetike, e duke përdorur propagandë, AI e të gjitha mjetet tjera, me të vetmin qëllim që me sulmu lidhjen demokratike të Kosovës, për arsye që ju atyne, po shefit të tyne, po ju pengon lidhja demokratike të Kosovës. Para se me bo aksion ata, para lidhjes demokratike të Kosovës, është mirë ata me na tregu kush e ka sulmu me i bon nder Kosovës, nëse ata po thojnë që opozitën e kemi për një me, e ju për interesat shtetit, nëse për një me ja dojnë të mirën shtetit, e punojnë për interesin e shtetit, është mirë atëherë me dole dhe me na tregu kush e ka gju me zull kuvendin e Kosovës. Na shte e morën Albinin edhe shkën që aty ku ish dosht me qenë nëse tregojnë që ai është përgjegjësi. Po tutna që edhe këta shkojnë bashkë me të, kështu që ata kanë një mëri pyetjesh që do të më jep përgjigje para se me dal edhe me bo aksione për partitë e tjera opozitare. Në një do të më tregu kush e ka gjujt kuvendin e Republikës Kosovës me zull. Në ndë do të më tregu për ato depot armatimit që i kam pas, që u ka gjetë policia e Kosovës, prej kajt e kam pas burimin. E nëse përgjigjen rreth këtyre pyetjeve, edhe vrasjes, vdekjes së mistershme të aktivistit tyne Astrid Dehare, pastaj nëse përgjigjen për këto pyetje, se besoj që ata e dinë, janë të informuar rreth këtyre gjëra, atëherë mujnë me bo aksione edhe para partive të tjera politike. Nëse a dojnë mirën vendit, delni edhe tregoni këto pyetje, jep një përgjigje këtyre pyetjeve, dujani të mirën Kosovës, tregoni kush e ka gjujt me zull kuvendin, ka i keni marrë armatimin që u ka gjetë policia në ato depot e juja, pastaj mujna me bisedu për çështje të tjera.